E kthyen, ja dhanë votën Rexhep Bebirit qëtu, tha, ko marrë fjalën e Edi Ramës, tha, ko marrë okenë e Edi Ramës, veç votomni, se me fjalë projekti i parë është që kjo rrugë si do shtrohet nga Qafa e Prushit në kam. Asi gjë s'u bo. 100 projekte i kanë bo. Do e kanë bo me dy kalime, projekte, do me tri, do me autostrad, pa si gjë është rënë. U ke mot para 2 vjete, i murë do ura, si ka pas bo një dy ura të fshatit tonë, në dy kret, janë shku i kanë bo dy, si s'mund jas me makinë vogël. E Me kam kamion s'ki shanse me hynë të. E kam Se di a e konë më poshtë, a se konë. Jo, kam qenë deri në Zogaj ku keni bërë atë tek Jo, shkolla. ajo është, edhe një 4 km ma e komunë e shpinë. Po them fshatin. Ajo ura. Janë bo dy ura si s'mund hi me kamion, le mo me trajt. Ura për tender, ura U, elektorale. e pra, asi gjon, për gjon si ka bo kur njëna forcë politike s'ka. As se ka njetë me e bo. Kjo e vetëmja rrugë, për mendimin tem, mendim personal është, me mujtë më ushtëgu, me i mbledh ka pak lek, me nu i tra të mirë. Na le shteti. Ha? Na le shteti, do të marrim leje, s'na japin leje. Edhe me nu i tra të madh në kam, edhe një me nu në qafë Prushit, edhe me s'me lon as shtet, as kërkon, deri si ti ikim tonë, le se ikim. Na prej 294 frymë, sot 50 frymë kem met. Plak, plak, që thanë këta si i ri, asan. Shkolla a mbyll krejt në fshatit tonë. Nxënësi prej në Kepenek e në Zogaj, 6 km rrugë i bën. E kam i një vogël, tek pull, ka naj 2 vjet, në klasë 4 edhe në klasë 5 se s'ka as e fëmijë. Vesh e kanë bashkë gjithë, e kanë fut në klasë, klasa me tjerë që aty, si puna aty, klasa kolektive. Që qa do mësosh në klasë kolektive? Ah, tash llogarite, ai a me marr vesh mësimet e veta, a me marr vesh mësimet si mësuesja po themi shpjegon klasë 6 e 7, pra që tu ka shku niveli e jetesa e jonë. A ka gjë më turp, a ka gjë më marrë, s'ka. As Partia Socialiste, as Partia Demokratike, ne s'na kanë kurkun të fterë. Ka pasuni, sa jo mu bon që kjo rrugë, po mu bon autostrad ose me kalu treni përmes kësaj lugine e për mu bon. E, pra edhe sot si po flasim këtu, ka pasuni që tu ku e ka jetojmë, janë me mija ton krom, rezerva nëntokësore si ka krom. Ka pasuni, ka ari. Po, heshtje e madhe, fol sa dush, 5-6 protesta si i bon Qafë Prushit, as si lvizi, as si fjallë. Ljen nga ata, po as nga qëta si erdhën gjoja për me fitu votat e për me dal deputet, më një fjallë në fushat as kur ku se përmendi kur. Mirë është më u shkput krejt, me pas diqysh arsyetim, si i bon Hagë, sa diku në aty, me thonë, e, me u hjek krejt. Me pasë mos me fol. I peticion, i kërkes, kush e din, referendum edhe na do mi bashku. Rrugën Kosovës si kanë lënë tonë.